konsideroni akuzat e mbritura nga deputetit socialist Ndoshi? Për cilat akuza e keni fjalën? Ka pas një akuzë Për ato direkte. paranjave, për ato djeshmet? Në ditën Ato e të parë, djeshme. zoti Ndoshi deklaroi se ju keni paguar dikë për të eliminuar fizikisht. Nuk jam habitur as pak nga akuzat e djeshme të deputetit Doshi pas përjashtimit të tij nga grupi parlamentar i Partisë Socialiste. Veprim që e përshëndes plotësisht për arsye sepse ishte veprim sipas vlerësimit tim mjaft i qartë për të ndarë një herë mirë politikën nga shantazhi dhe për t'i dhënë fund praktikave të presionit mbi qeverisjen e vendit. Tani ju po më pyesni për versionin e dieshëm. Akuzë direkte se ju keni Më falni paguar. më falni, duroni, me qetësi. Me qetësi, Politika është me shumë qetësi. dinamike, s'ka shumë. Merrni me qetësi këtë gjë. Lidhur me versionin e dieshëm, mund t'ju them që nuk habitem për të, sidomos pas vendimit të grupit parlamentar të Partisë Socialiste për përjashtimin e tij. Unë pjesën serioze e kam konsumuar prej muajsh, pra shqetësimin e deputetit në fjalë, sipas versionit të parë, i ditur prej tij jo vetëm për mua, por edhe për shumë persona të tjerë të përgjegjshëm dhe me përgjegjësi institucionale, se ndaj tij po përgatitej një atentat ku porositësi dhe paguesi kryesor ishte kunati i ish kryeministrit Berisha, zoti Agim Rama, i cili do të paguante, gjithmonë sipas versionit të tij të atëhershëm, 500.000 euro për eliminimin e tij dhe të deputetit të Partisë Demokratike zotit Fufi, me qëllim destabilizimin politik të vendit, duke krijuar alibin se në këtë çështje ishte i përfshirë kryetari i kuvendit zoti Meta. Që në atë kohë unë, por besoj dhe persona të tjerë, por unë në cilësinë time si kryetar i kuvendit, jam takuar me ministrin e Brendshëm, me prokurorin e përgjithshëm, takime këto edhe në praninë e kryetarit të Komisionit të Sigurisë Kombëtare, zotit Brau, i cili bëri dje një deklaratë në respekt të opinionit publik, dhe kam kërkuar marrjen e masave për zbardhjen e gjithë kësaj historie dhe vendosjen e personave të dyshuar përpara përgjegjësisë. Në dijenin time, deri dje, i vetmi person që ka penguar zbardhjen e kësaj çështje rezulton të jetë deputeti Tom Doshi. Unë nuk mund të flas as në emër të policisë, nuk mund të flas as në emër të prokurorisë. Veprimet e mia kanë qenë tërësisht të përgjegjshme, kanë qenë tërësisht në përputhje me ligjin, dhe natyrisht është e drejta e deputetit në fjalë të ndërroj versionet e atentatit ndaj tij çdo 6 muaj sipas interesit të tij politik. Zoti Meta, po thoni që reagimi i dieshëm i zotit Doshi, akuzat direkte ndaj jush, janë një reagim impulsiv për shkak se zoti Rama vendosi ta largojë nga Partia Socialiste, ishte një vendim i Ramës, pse duhet ju akuzonte ju? Unë nuk e di se kush është interesi i tij. Unë di variantin të cilin e din dhe shumë të tjerë, dhe të cilët janë të gatshëm të dëshmojnë para organeve të drejtësisë, të cilat i inkurajojnë të zbardhin gjitha variantet, gjitha versionet, ndërkohë deputeti në fjalë është i vetmi pengues i zbardhjes tyre të vërtetave, dhe ai është i inkurajuar nga ana ime, ka qenë atëherë, është aq më shumë sot, që ti ekspozoj të gjithë faktet e tij, gjithçka që ai disponon, pasi në këtë mënyrë mendoj që do tregonte seriozitetin e tij në gjithë këtë çështje. Ishit ju sot pjesë e takimit të kryeministrit me kryeprokurorin, me ministrin e Brendshëm dhe zoti Braho. Çfarë u diskutua nëse po? Nuk kam ndërmend të merrem me çështje të cilat
mund t'ju interesojnë juve, kjo është çështja e juaj dhe nuk jam këtu për këtë gjë, por jam për t'ju thënë juve dhe gjithë opinionit publik se pjesën serioze të kësaj çështje e kam konsumuar prej 5-6 muajsh. Kam kërkuar prej 5-6 muajsh të bëhen hetime, të zbardhet kjo çështje, të merret në mbrojtje jeta e 2 deputetëve, sepse kam qenë realisht i shqetësuar. Natyrisht që nuk mund ta fshesh gënjimin tim për entuziazmin edhe për garën e shpërthyer brenda leadershipit të opozitës, sidomos midis kryetarit real dhe atij formal, për të shprehur dashurinë ndaj deputetit Doshi. Është e drejtë e tyre të zgjedhin atë si simbol të së vërtetës, të moralit, të vendosjes ligjit, të luftës kundër korrupsionit, të luftës kundër krimit organizuar, vetëm se kam një këshill për kryetarin formal, që të jetë i kujdesshëm në deklaratat e tij, sepse zoti Doshi me sa duket e ka gjithmonë një atentat në mendje, por i ndryshon vazhdimisht versionet dhe porositësit. Përpara 6 muaj porositës ishte punati doktorit, dje porositës dhe pagues dola unë, por kam frikë se porositësi tjetër i radhës mund të jetë kunati i kryetarit formal të Partisë Demokratike. Zoti Rama ka një video ku përmendet emri juaj nga personi që mendohet se është i pajtuari për ekzekutimin. Unë mund t'ju them me bindje të plot se nuk ekziston asnjë fakt dhe asnjë dëshmitar i cili mund të provojë implikimin e kryetarit të kuvendit në një skenar të tillë. Përkundërzi, jam i bindur që ekzistojnë shumë dëshmitar të cilët provojnë versionin e parë dhe origjinal që porositës dhe që pagues sipas zotit Doshi ishte kunati i zotit Berisha, zoti Agim Rama, me qëllim destabilizimin politik të vendit për llogarit të Berishës dhe fajësimin e kryetarit të kuvendit. Kaq kisha. Zoti Rama po tenton të Ju sjellë një falenderoj. model të ri me gjithë ata falenderoj. politikanë që shpifin apo përbalin. Ju falenderoj. Do bëni të njëjtën gjë dhe ju me zotin Doshi, Ju do keni falenderoj penale në shumë. Doshit? Ju falenderoj shumë për vëmendjen tuaj. Zoti Meta, Kam treguar hetime, ju do të ishit gatshëm të pranoni? Opozita është e drejtë e saj të kërkojë gjithçka që dëshiron dhe është e drejtë e saj ta mbaj fort zotin Doshi si simbol të së vërtetës, të luftës kundër korrupsionit, të luftës kundër krimit organizuar. Do bëni Dhe unë penale ndaj Doshit? dhe unë nuk shqetësohem as pak për garën e papar që ka filluar midis doktorit dhe Lulit për të shprehur dashurinë dhe kujdesin ndaj zotit Doshi. Faleminderit, Faleminderit.